Vallaj, llugë paska puna. Pasha Zotin. Ani qysh. Po do me kërzit lufta. O kom jenë zo shko gjallë me dorë. Po s'keni për ju me shka me dalë, po veç ndalë me kumpira, me speca, me patligjona me gju. Shka, farmatimi keni ju. Të vjedhë. Ai si lëmë si bili që ata për para kanë vjedhë, apo din? E nështë e një, din. Është vjedhin shumë për i që ta tjerët, ta ju kanë skrpit, ju kanë bo vishkull. E, ba, ba, ba. E hangrën kekun. Ujmonin e, uj s'ka, e pinë edhe ujmonin. E kuku për ju, po. Vallaj, bilaj, unë e për veti, sa i përket partive i kom qu durët, po pes pare si jepi për asnjë parti. Hiq, hiq, hiq. Na individ me konë që puno për këtë vend, po ata si qesin, veç do më nalë me këqyrë seri. Inshallah, nuk kërset lufta. Se vallahi, bilahi. Vallahi, biren eminet keni me lyp me hin ta e s'keni me mujt me gjetë. A ju përshëndes. Boll kum folën, valla qa kum fol, krejt ju kanë dalë. Pe fillimi. Po jo, jo, shaj, shi, jo, s'din, jo, kne, jo, ane, jo, kne, jo, ane, ani tash. Provon edhe pak. Pikën, pike, ku në kanë hongër? Zero. Uj, pike ujt nuk ka, në fshatra, pas në qytet, jo. Komuna e Drenasit thatë. Spic gropa, spic zoll, spic bërllog, era pluhën gazep mos vet. Zoti hajre boftë.